Ka kaluar një muaj nga procesi zgjedhor, ndërkohë që liderët apo lehtësimi kryetar të partive kanë mbajtur qëndrimet e tyre. Në kundërshtrimin tuaj, si shikoni këtë qëndrim? Po janë konvergojnë me interesat e tyre politike, pa diskutim. Politika sillet rreth pushtetit. Dhe në këtë kuptim, gjithë secili prej tyre vepron dhe flet në interes të pushtetit. Por mendoj që këto zgjedhje, fatkeqësisht do të thoja unë, janë ndër zgjedhjet më të këqija që ka zhvilluar Shqipëria në historinë e saj postkomuniste. Nuk e kanë kaluar në mendimin tim nuk e kanë kaluar testi minimal të një demokracie funksionale, elektorale. Dhe për këtë duhet të jenë të keqardhur gjithë qytetarët shqiptarë, mendoj se në fund të ditës ata janë të humburit e këtij procesi. Por Ervina duhet të kuptojmë diçka që në dekadën e dytë ose të tretë shekullit 21, ku të gjithë liderët politikëve shpallen demokrat. Zgjedhjet nuk manipulohen më me metoda dhe teknika primitive, siç bëheshin më parë, pra me mbushjen e kutive, me eliminimin fizik ndoshta të kundërshtarëve politik, me burgosjen e tyre, me pamundësimin e tyre për të qenë pjesë në fushatën elektorale, për të bërë fushatë elektorale, për të bërë pjesë e procesit. Tashmë metodat e manipulimit të zgjedhjeve janë më të sofistikuara, jashtëzakonisht më të sofistikuara, sepse vëzhgimi ndërkombëtar i proceseve të tilla është jashtëzakonisht i rrept. Vëzhgimi nga gazetarët, nga media brenda vendit, posaçërisht në Shqipëri, me që po flasim për zgjedhjet në Shqipëri, është i imët. Dhe një lider, një politikan bën të pamundurën që ai të mos diskreditohet në sytë ndërkombëtarëve si një autokrat apo si një lider i cili deformon vullnetin e qytetarëve. Në këtë kuptim, unë mendoj se Zoti Rama, kryeministri i detyrë tashmë, dhe i cili ka siguruar edhe mandat të tretë, e ka kuptuar këtë më mirë se kushdo tjetër, dhe ka ndërtuar një makineri politike, një makineri ekonomike, një infrastrukturë të jashtëzakonshme, parapolitike, themi, edhe parapolitik për ta shpjeguar për qytetarët, studiuesit e politikës kuptojnë ato rrjete dhe institucione klandestine, të cilat në fakt kontrollojnë fijet reale të pushtetit. Prava një fasade pseudo-demokratike. Edhe kjo ka ndodhur në Shqipëri në qeverisjen e Zotit Rama. Ai ka arritur ta shëndërojë PS-n në një makineri parapolitike. Faktet dhe provat janë këtu, janë në qytetin e Durrësit, me që po flasim nga Durrësi. Mendoj se ne jemi të gjithë të vetëdijshëm se Durrësi është ndër qytet ose qarqet ku kjo makineri ka funksionuar në mënyrën e saj më perfekte, me personazhe nga bota nëndëshme, të cilat janë bashkuar entourazhit qeverisë dhe kanë bërë çdo gjë të mundur, kanë përdorur çdo lloj mekanizmi, që nga intimidimi, blerja me para e votës, përdorimi i administratës publike dhe burime shtetërore në mënyrë ekstensive për ta deformuar vullnetin e qytetarëve. Dhe po të shikoni rezultatin final, rezultati të lutë të kuptosh se shkalla manipulimit të cilën ne nuk mund ta vërtetojmë, dhe ky është një problem më i madh në fakt që kemi. Sepse është vështirë që ne të kuptojmë se sa ndikim ka pasur ajo në rezultatin final. Por megjithatë, duke parë rezultatin e ngushtë mes palëve politike, mes Partisë Socialiste dhe opozitës në tërësi, pra PD plus LSI, shikojmë se ka një diferencë vetëm për 30.000 votash. Ndërkohë që rezultati faktik, numri i vendeve në parlament është i shpërndarë në mënyrë në mënyrë shproporcionale. Pra Partia Socialiste ka marrë 74 mandate, ndërsa Opozita e Bashkuar ka marrë 63 mandate. Kur Partia Socialiste ka 760.000 vota me rang kombëtar, ndërsa PD plus LSI kanë diku te 730.000 vota. Pra përveç mekanizmeve të tjera ekstraligjore që ka përdorur majoranca, ajo ka punuar në advance për të siguruar avantazh elektoral në tavolinë, duke filluar që nga reforma zgjedhore. Pavarësisht se palët arritën një konsensus në qeshorë, siç ne e dimë, me ndërmjetësim ndërkombëtar, me ndërmjetësimin e ambasadorit britanik në Tiranë,
i cili ka pasur një angazhim jashtëzakonisht shumë pozitiv për t'i ulur palën tavolin, ky akord politik u prish në vjesht, apo jo, me ndryshimin e një anshmi kushtetuese dhe me ndryshimin e kodit zgjedhor. Nuk ndryshimi çdo praktikë të mirë kushtetuese dhe elektorale. Nuk mund të ndryshohen rregullat e lojës vetëm pak muaj para zgjedhjeve në mënyrë të njëanshme, pra pa përfshirë të gjithë aktorët e rëndësishëm, jo vetëm opozitën, sepse unë shikoj që diskursi publik ka ngecur tek palët politike. Mendoj që reforma zgjedhore i përket në radhë të parë qytetarëve. Dhe mendoj që duhet përfshirëshin edhe grupet tjera të interesit, duhet përfshirë shoqëria civile, duhet përfshirëshin ekspertë, pra duhet bëj, duhet hapi një debat jashtëzakonisht i madh publik për të arritur një konsenz të gjerë mbi rregullat e lojës, sepse zgjedhjet janë mekanizmi kryesor fundamental i ndërtimit një demokracie elektorale, po them, jo demokraci të zhvilluar në nivelet e Britanisë, Francës apo Shtetit Bashkuar të Amerikës. Por është mekanizmi kryesor i cili garanton çfarë? Garanton paqe sociale, garanton paqe politike, nëse të gjithë palët i pranojnë rregullat e lojës dhe i respektojnë ato, asnjëra nga palët nuk ka të drejtë mandej që të ngrejë pretendime. Qytetarët e pranojnë dhe janë të vetëdijshëm se vullneti i tyre nuk është deformuar dhe e pranojnë legitimitetin e të gjitha palëve, edhe qeverisë dhe të opozitës. Tani, aktualisht në Shqipëri, shqiptarët janë të ndarë, janë më shumë të polarizuar. Këto zgjedhje nuk kanë prodhuar zgjedhje, në fakt. Unë mendoj se këta vetëm e kanë thelluar edhe më shumë krizën politike, sociale dhe ekonomike në ta. Sepse polarizimi në shoqërinë shqiptare është theksuar edhe më tej. Pra kemi një, ose pak më shumë se gjysmën e shqiptarëve, të cilat e njohën si legjitime qeverinë e Zotit Rama, po kemi gjysmën tjetër popullsisë, e cila nuk e njeh si legjitime, dhe vice versa, pra pjesa e socialistëve të cilët nuk e njohën opozitën si legjitime, dhe pjesa e demokratëve të cilët nuk e njohën përsëri Partinë Socialiste si legjitime. Kështu që në këtë kuptim mendoj se këta zgjedhje kanë qenë jashtëzakonisht shumë problematike. Dhe për ta mbyllur këtë çështje, fatkeqësisht unë do thoja që këta nuk kanë prodhuar pra zgjedhje. Zgjedhje pas zgjedhje. Dhe kjo është për të ardhur keq, sepse mendoj që do të shtyjë jashtëzakonisht shumë procesin e integrimit evropian të vendit. Dhe në vetvete modernizimin e vendit, modernizimin e politikës shqiptare, dhe hapi një cikli të ri. Hapi një cikli të ri politik, i cili do të garantonë dhe qarkullim elitash, që ka munguar në Shqipëri, dhe ka munguar pse, sepse nuk ka pasur mekanizm për të siguruar këtë. Kush është mekanizmi? Janë zgjedhjet. Zgjedhjet të lira të ndershme, ku qytetarët nuk presionohen. Nuk presionohen, nuk blihen, nuk intimidohen. Ishte të nga Durrësi, ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë, Luigi Sorreca, deklaroi që zgjedhjet janë të rregullta dhe janë pa probleme, referuar pikërisht edhe raportit të OSBE-s Odirit. Çfarë ka që nuk shkon me ndërkombëtar, nëse të shpreshim kështu? Ka shumë gjëra që nuk shkojnë fakt, në faktorë ndërkombëtare. Si shikoni deklaratat e tyre ka vazhdimisht handikape, ka mospërputhje. Edhe brenda vetë deklaratave të tyre, gjuha e tyre është e drujtë në tërësi. Është ambigue. Edhe kjo mendoj që nuk i ka shërbyer vendit, sepse e ka konfuzuar edhe më shumë shoqërinë shqiptare. Po të lexoni raportin para këtë SOB Odirit. Brenda të njëjtës sfaqe, vetë raporti ka problematika në gjykimin. Nëse ndërsa në pjesën e parë të raportit thuhet që blerja masive e votës mbetet një problem, që ka shumë e rëndë sepse është për herë të parë në një raport ndërkombëtar theksohet kjo problematik. Nëse në raportin e SOBE-s në pjesën e parë theksohet që shteti siguroi avantazh paraprak në tavolinë duke deformuar kodin zgjedhor, duke përdorur burime shtetërore për fushatë. Dhe ne kemi parë se si në Durrës, për shembull, janë shpërndar miliona euro për të shpërblimin e dëmeve të tërmetit në nivelet e dëmtimit DS1, DS2. Dhe pyetja që ngrejmë këtu është që kush ka qenë prioriteti i qeverisë shqiptare? Niveli DS1, DS2, me të krisura në prambulimit të krisurave në shtëpit e qytetarëve të Durrësit, apo strehimi i qytetarëve, banesët cilve janë dëmtuar në nivel DS4, DS5, të cilët janë akoma sot
jetojnë në qadra apo jetojnë në qira. Pra, qartësisht kuptohet që qeveria nuk ka pas prioritet qytetar, ka pas prioritet interesin elektoral. Apo jo? Pra, të gjithë këto janë theksuar në pjesën e parë të raportit të SBO-dirit. Ndërsa në pjesën e dytë, raporti thekson që zgjedhjet zhvilluan një frymë përgjithsisht pozitive dhe se kodi zgjedhor u miratua në një frymë gjithëpërfshirëse. Ku fakt nuk është e vërtetë, sepse ne dim që marrëveshja e qeshorit u prish në mënyrën e anshme në shtator. Pra, ndërkombëtarët duhet të kuptojnë, qytetarët shqiptarë duhet të kuptojnë që faktori ndërkombëtar në Shqipëri sigurisht është interesuar për demokracinë, por mbi të gjithë është interesuar për stabilitetin dhe sigurinë e Shqipërisë, e cila është pjesë e një konstelacioni më të madh sigurisë në rajon, në Ballkan. Dhe në këtë kuptim, interesi i tyre parësor mbetet siguria. Dhe interlokutorët kryesor të faktorëve ndërkombëtar në Shqipëri janë kush? Qeverisësit, janë më të fortët, pavarësisht mjeteve që ata përdorin. Kështu që ne nuk mund të presim që faktori ndërkombëtar të jetë një arbitër tërësisht i kulluar i pashëm, sepse ata kanë problemet e tyre në vendet e tyre me demokracinë. Dhe unë mendoj që shqiptarët duhet ta ndajnë mendin një herë për gjithmonë që janë ata në fakt aktorë më rëndësishëm në vend. Janë ata të cilët duhet të reagojnë, të bëjnë pjesë e proceseve dhe të presionojnë kë qeverisësit e tyre, t'i largojnë ata me votë, t'i largojnë ata edhe me mekanizma të tjera demokratike, siç janë lëvizjet e mëdha popullore, protesta, demonstrata. Dhe unë mendoj që ne duhet të rreshtim së shpresuari më kot se ndërkombëtarët do ta bëjnë Shqipërinë. Në fakt Shqipërinë do ta bëjmë ne vetë. Sigurisht ata mund të japin një ndihmë të vyrë, por ne duhet të ndihmojmë ata nga këtu, nga brenda. Qimit e ndërkombëtarët ka një zhvillim të fundit që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shpallja non grata në këtë shtet i ish presidentit, ish kryeministrit të vendit, ish kryetarit historik të Partisë Demokratike, Sali Berisha. Është një lajm i mirë, një lajm i keq, është një lajm në momentin e duhur, për çfarë do të shërbej? Tani mendoj që ky është një zhvillim i cili është vështirë të dekriptohet. Këto momente që flasë. Mendoj që është një lajm i cili mund marrë nuancë të ndryshme për qytetarë të ndryshëm. Por në tërësi mendoj që është një lajm i cili i vendos një lloj damki në Shqipëri. Sepse zoti Berisha është personaliteti më rëndësishëm politik i 30 viteve. Por unë mbetëm i mendimit që pavarësisht se ne nuk i njohim të gjitha rrethanat në cilat është marrë vendimi, duke pasur parasysh edhe faktin që Departamenti i Shtetit në kësi rastesh nuk ka dhënë asnjëherë prova dhe arsye dhe fakte mbi të cilat është bazuar për një vendim të tillë, i cili është shumë i rëndë, do të thonë, për zotin Berisha, por edhe për opozicionin në tërësi në Shqipëri në këto vite. Por të lexojmë me kujdes arsyet që janë dhënë, bazuar edhe në legislacionin që kemi ratuar Kongresi Amerikan në vitin 2008. Pra, personazhe të gjithë botën të cilat mendohet që janë përfshirë në korrupsion masiv apo në shkenjë drejtave të rrit themelore të njerëzit, dezinjohen ose ndalohen të shkelen Shtetet e Bashkuara të Amerikës si persona me rrezik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për demokracinë të rrezik. Në rastin e zotit Berisha përsëri unë gjej përsëri handikape, do të thojmë. Unë personalisht nuk mendoj që zoti Berisha është një politikan i korruptuar. Zotin Berisha mund ta kritikojmë për çastet e tij autoritariste ndoshta në momente të caktuara. Por që zoti Berisha të jetë një politikan i korruptuar, unë kam vështirë ta besoj, dhe në fakt e përjashtoj totalisht si alternativë. Sigurisht ndoshta në rrethin e tij të afërt ose njerëz që kanë qenë afër tij mund të kenë përfituar nga afërsia me të. Dhe këtë nuk di ta them. Por personalisht zoti Berisha mendoj që është një politikan më serioz që ka prodhuar Shqipëria, pavarësisht me drejtësinë e tij, pa diskutim. Kështu që në këtë kuptim unë mendoj që për ta thënë shumë thjesht, mendoj që vendimi i Departamentit të Shtetit është një vendim jo i bazuar në drejtësi, por është një vendim politik. Duket që është një vendim politik, një provavi politik. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë vendosur që në mungesë të këtyre mekanizmave
që kanë dështuar në Shqipëri, që janë përshëmë mekanizat e zedet lirat të ndershme, apo në munges të instalimit të një sistemi funksional gjyqësor dhe drejtësisë në tërësi, të imponohen mekanizmat të tillë nga jashtë për të, le ta themi, për të shmangur ose për të eliminuar politikisht personazhe me ndikim në Shqipëri, për të hapur një cikël të ri politik ndoshta, për të garantuar të qarkullimin e elitave. Mendoj që zoti Berisha fatkeqësisht ka rënë në këtë rreth. Dhe në gjykimin tim vendimi nuk është marrë në lidhje me vitet që zoti Berisha ka shpenzuar në pushtet. Sepse ata kanë pasur kohë mjaftueshëm që këtë ta bënin ndoshta më herët. Mendoj që vendimi është marrë është bazuar në sjelljen politike të zotit Berisha gjatë 8 viteve të fundit. Ndoshta Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë pritur që zoti Berisha të mos kishte një rol aktiv në këto vite. Pra që ai të largohej nga politika aktive. Dhe kur kanë parë që zoti Berisha ka vijuar të jetë aktiv, të luajë një rol të rëndësishëm, apo jo, ta themi, edhe brenda opozitës në përgjithësi në skakirën politike shqiptare, ndoshta kanë menduar që të ndërhyjnë me këtë mekanizëm për t'ia pamundësuar atij rolin dhe ndikimin e jashtëzakonshëm që ka në skenën politike shqiptare. Kjo mendoj, po përsëri mbetemi në suazat e supozimeve. Asgjë nuk mund të thotë me garanci se çfarë qëndron para këtij vendimi. Përka që opozita duket se është shumë zonë, jo vetëm me argumentimin e problematikave të procesit zgjedhor, por nga ana tjetër është vendosur të data 13 qershor për të zgjedhur kryetarin e ri, le të themi, që do të vazhdojë të udhëheqë Partinë Demokratike. A shikoni të durë këtë vendim të marrë për të bërë zgjedhje të parakohshme brenda partisë? Jo, mendoj që ka qenë një vendim i papjekur, i nxituar. Për disa arsye. Së pari, mendoj që duhet pritur që ankimimet e opozitës për procesin zgjedhor të adresoheshin deri në fund. Duhet pritur që të bëjë një analizë më e detajuar dhe hollësishme e zgjedhjeve në tërësi, e procesit zgjedhor në tërësi, i cili mendoj që e ka disavantazhuar opozitën shqiptare, Partinë Demokratike në veçanti. Ja ka pamundësuar asaj që të garojë në mënyrë të barabartë, me rregulla loje të barabarta dhe të respektuara nga të gjitha palët. E mandej u mendoj që duhet filloj një analizë e brendshme, e holësishme, për parë jo vetëm tek kundërshtarë, për parë jo vetëm tek mekanizmi i manipulimit të zgjedhjeve, që i cili jashtëzakonisht mendojmë që të gjithë bijem dakord që ka qenë ekstensiv, ka qenë i thellë, ka qenë i sofistikuar dhe ka pasur ndikim në rezultatin zgjedhor. Por megjithatë unë mendoj që një opozitë serioze duhet shikojë tek vetja, duhet shikojë tek gabimet që ajo ka bërë, qofshin këto politike apo strategjike. Dhe koha që është vënë në dispozicion për ta bërë këtë është e pamjaftueshme. Edhe mendoj që kjo nuk i shërben Partisë Demokratike. Nuk e shëndosh atë. Partia Demokratike rrezikon që të përsërisë të njëjtat gabimet që ka bërë në të shkuar, pra të mos reflektoj mbi proceset zgjedhore, të mos bëjë një analizë të thelluar, por të nxitohet për të zgjidhur çështjet e ditës apo çështjet e leadershipit. Është një hapësirë kohore e cila nuk jep mundësi të bësh një analizë të thelluar ndoshta në qarkun e Durrësit, e jo më në të gjithë Shqipërinë. Është një hapësirë kohore e cila nuk jep mundësi, ndoshta edhe punojnë vetë zotit Basha, për të bërë një garë me mjete dhe në kushtet barabarta brenda Partisë Demokratike. Kështu që në këtë kuptim unë mendoj që është një veprim i nxituar, i cili nuk i shërben modernizimit të Partisë Demokratike, nuk i shërben reflektimit të saj mbi arsyet që kanë quar në humbjen e zgjedhjeve, dhe në tërësi mendoj që nuk duhet shkojë drejt këtij variante. Megjithatë, kjo është një çështje e Partisë Demokratike, është marrë një vendim në Këshillin Kombëtar, në kryesinë të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Dhe ajo çfarë mbroi përshtypjen mua, të them të drejtën, edhe ndjeve një lloj keqardhje, ishte fakti që asnjë nga anëtarët e Këshillit Kombëtar
nuk e kundërshtoi vendimin për të mbajtur zgjedhjen në 13 qershor. Mendoj që kjo nuk është serioze. Nuk është e shëndetshme, e tregon për një parti demokratike e cila e ka humbur sensin e lirisë brenda saj. Por ndryshe në kryesinë e PDSH-s ka pasur zëra kritik, ka pasur zëra që kanë abstenuar. Madje edhe personazhe të rëndësishëm politik nga qyteti i Durrësit kanë mbajtur qëndrime shumë serioze. Dhe du ta them këtu, kanë parë reagimin e zotit Blykbashi për shembull, i cili nuk ka qenë dakord për një vendim të tillë nxituar. Edhe mendoj që këto janë qëndrime të cilat i shërbejnë Partisë Demokratike. Dhe mendoj se qytetarët demokratë në tërësi duhet i vlerësojnë. E nuk duhet që ne të bijem prej e këtyre sulmeve të ulta, e linçimeve për njerëz që mendojnë ndryshe. Në demokraci, njerëzit duhet të jenë të lirë dhe duhet të respektohen për mendimin e tyre. A duke u fokusuar tek Durrësi, ju përmendët problematikat që janë hasur në procesin zgjedhor, si për shembull është shitblerja e votës. Megjithatë, le të themi që opozita i tinte këtë problematikë, presionin administratë, shitblerjen e votës. Duke mbetur brenda vetë opozitës. A ka qenë e duhur lista e qarku Durrës, gjithmonë për sa i përket opozitës, dhe a ka qenë fushata e duhur që është bërë për të sjellë rezultatin për katës pastaj? Shiko, në Durrës ne jemi të vetëdijshëm që pushteti ka ndërtuar pra një mekanizëm jashtëzakonisht sofistikuar dhe të fuqishëm manipulimi. Dhe disa nga provat kanë dalë tashmë, siç e thamë më parë, me të shpërblimet për tërmetin, me presionin mbi administratën publike, me përdorimin e të fortëve, të cilët unë kur kam shkuar të votoj në qendrën e votimit, i kam parë jashtë qendrës votimit, në ambientet afër qendrës votimi, çka është e papranueshme. Dhe pyetja që ngrejmë këtu është çfarë duan të fortët pranë një qendër votimi? Çfarë interesi kanë ata? Pra janë njerëz të cilët qartësisht kërkojnë mbrojtje politike nga pushteti. Dhe kjo është e papranueshme. Janë njerëz të cilët intimidojnë qytetarët. Qytetarët të cilët ndoshta i kanë presionuar që të vinë votojnë për pushtetin. Ndoshta qytetarët cilët ata i kanë paguar që të vinë votën për pushtetin. Megjithatë, mendoj që përsëri Partia Demokratike duhet të shikojë tek vetja. Mendoj që ka pasur disa problematika. Në përgjithësi mendoj që lista, se tani është bërë shumë mot kjo komentimi i listave, sidomos pas rezultateve zgjedhore. Edhe pas zgjedhjeve shumë kush e ka më të lehtë flasin ndoshta për procesin. Por mendoj që lista Partisë Demokratike në qarkun e Durrësit ka qenë një listë relativisht e mirë. Pra nuk ka pasur probleme të theksuara. Është një listë në të cilën ti nuk mund gjesh asnjë personazh që ka probleme me ligjin. Përkundrazi, gjen personazhe, figura të nderuara të qytetit. Ka pasur të rinj, ka pasur emra, disa emra të rinj, me vlera që i kanë dhënë një lloj e kanë energjizuar fushatën e PD-s në Durrës. Por përsëri mendoj që lista e kandidatëve për deputet mund të ishte më e mirë, mund të ishte më përfaqësuese. Sepse kam vënë re që në qytetin e Durrësit ka një problematikë të tillë. Me gjanërish Partia Demokratike. Pra, ka një tendencë për të mos bërë një listë përfaqësuese. Nuk e di arsyet që qëndron pas kësaj, por për shembull për të hyrë në terma konkret. Mua më bëri përshtypje që në listën e PD-s në Durrës nuk kishte një emër ose një figurë e cila përfaqësonte komunitete të caktuara të qytetit. Qofshin këta edhe për shembull qytetarë të cilët kanë ardhur rishta sipas viteve 90 në qytetin e Durrës. Mendoj që në një farë mënyrë këta janë ndjerë të përjashtuar nga Partia Demokratike, janë ndjerë të papërfaqësuar, ndërsa Partia Socialiste bën këtë vazhdimisht. Pra i përfaqëson të gjitha komunitetet ndryshme. Ne jemi një shoqëri diverse, qyteti Durrës një shoqëri diverse dhe ka nevojë që secili nga grupet sociale, nga komunitetet, origjina të ndryshme, të përfaqësohen sepse ky është realiteti ynë social dhe politik. Shqiptarët mendojnë në këta terma dhe mendoj që paaftësia e PD-s për të lexuar terrenin social dhe politik në Durrës ka bërë që ndoshta ajo të mos marrë një rezultat më maksimal, nga që farë mund të kishte marrë.
Mendoj që PD-ja e Durrësit, nëse po flasim për PD-n e Durrësit, duhet të hapet. Nuk është hapur ndaj shoqërisë. Nuk është hapur ndaj shoqërisë. Në 15 vitet e fundit, Partia Demokratike e Durrësit nuk ka arritur të prodhojë qoftë edhe një ose dy figura të reja politike. Po pse? Sepse faktorët kryesor politik në qytetin e Durrësit kanë qenë të interesuar të ruajnë status quo. Dhe me ruajtjen e status quo, nënkupton ruajtjen e pozicioneve të tyre. Dhe mendoj që kjo në një farë mënyre ka dhënë pasoja negative në rezultatin e PD-s në Durrës. Nuk di ta them në çfarë masë, sigurisht. Ne jemi në terrenin e politikës, në politikë matematika nuk funksionon gjithmonë. Por mendoj që PD-ja e Durrësit duhet të hapet në shoqërisë. Nuk duhet të mbetet peng i militantëve të saj. Në përgjithësi mendoj që Partia Demokratike duhet të hapet. Duhet të hapet të gjithë në të gjithë Shqipërinë në mënyrë që ajo të bëhet një parti relevante, sepse militantët janë një pjesë e rëndësishme e një partie politike, pa diskutim. Ata janë një strukturë e arsyeshme që mbështesin partinë, janë besnikët e partisë, sakrifikojnë për partinë, por ata nuk janë të mjaftueshëm për ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet. Mendoj që PD-ja duhet të hapet ndaj shoqërisë në mënyrë që edhe grupe tjera sociale dhe elektorati i cili nuk ka një qëndrim politik të caktuar të shikojë tek PD-ja fytyra të reja, të shikojë inspirim. Dhe është kjo pjesë e shoqërisë, mendoj unë, që në fund të ditës bën diferencën në rezultat zgjedhor. Nëse ne qëndrojmë brenda kampeve militanteske, rezultati zgjedhor në Shqipëri në këto 30 vite ka treguar që Partia Socialiste është superiore. Sepse është një parti me 78 vite histori, me një bazë militanteske e zakonisht të ngurtësuar, e cila është e gatshme ta vendosë partinë mbi Shqipërinë në çdo rast, ndërsa elektorati i Partisë Demokratike është një elektorat i flukseve të ndryshme, sepse edhe historia e Partisë Demokratike është histori e flukseve të ndryshme sociale, edhe kulturore, edhe rajonale, po të thoni. Kështu që në këtë kuptim unë mendoj që Partia Demokratike duhet ta reflektojë këtë në përfaqësimin e saj. Jo vetëm listën e kandidatëve për deputet, e cila është lista më e rëndësishme, por ka mundësi ta bëjë në nivele të tjera. Ka mundësi ta bëjë këtë në listën e anëtarëve për Këshillin Bashkiak. Kur të jenë zgjedhur, besoj që në vjeshtë ne mund shkojmë drejt zgjedhjeve të pjesëshme vendore në Durrës. Dhe është një shans i ardhur, do thojmë, për PD-n e Durrësit që të promovojë të rinj. Sepse Këshilli Bashkiak mendoj që është një shkollë shumë e mirë politike që të rinj, të cilët ndoshta nuk kanë eksperiencën e durr politike, të komunikimit politik, ta kalojnë në përmes Këshillit Bashkiak edhe mandej në 2-3 vite të arshme, 4 vite të arshme, ato të jenë në gjendje që të konkurojnë në nivel rajonal, nivel kombëtar. E mendoj që duhet, PD-ja në tërësi dhe PD-ja e Durrësit në veçanti, mendoj që duhet mendoj më strategjikisht, pra të reformoj vetë vetën, të bëj edhe kjo çakullimin e elitave brenda saj, sepse për ndryshe qytetarët në momentin që nuk shikojnë figurat të reja politike, është vështirë që ata të cilët janë të pavendosur t'i nxjerrësh, t'i bindësh që të votojnë për ty. Ka pasur një vendim të Partisë Demokratike që nëse përfshihesh në listën e kandidatëve për deputet, atëherë dhe ndërkohë kurason edhe degën për katë, atëherë do duhet t'i japësh tërheqje. A është respektuar ky vendim e para dhe e dyta? Si e vlerësoni institucionin e tërheqjes? Sa e rëndësishëm është ai sidomos në këto momente? Institucioni i drejtësisë në Shqipëri nuk është respektuar. Është një institucion i cili nuk është vlerësuar. Këtu rikujtoj pak figura tani kombëtare, të cilat e kanë drejtë. Zotin Nano dhe zotin Berisha për shemb, të cilët mendoj që duhet të vlerësohen në tërësi, dhe në gjykimin tim mendoj që kanë qenë akte për demokratësh. Ndërsa në nivel lokal institucioni i drejtës nuk njihet as absolutisht fare, sepse ka prevaluar interesi personal, ka prevaluar bindja se vetëm ata mund ta bëjnë këtë punë. Në qytetin e Durrësit kjo s'ka funksionuar, në zgjedhjet e fundit s'ka funksionuar, nuk është respektuar udhëzimi i Partisë Demokratike, sepse ne dimë që zoti Gjaferaj qëndroi në detyrë për shemb. E kryetarit të degës se mandej u përfshi në listat për deputet.
Po a ka ndikuar kjo në rezultatin zgjedhor? Këtë zi ta them. Mendoj që nuk ka pasur ndonjë efekt të zakonshëm, por mendoj që mesazhet janë të rëndësishme në momente të tilla. Po kjo nuk ka ndodhur vetëm Durrës, ka ndodhur në disa dek tjera të Shqipërisë. Prandaj mendoj që Partia Demokratike duhet të rikthehet dhe të rithemelojë disa institucione të rëndësishme demokracie brenda vetes, të japë mesazhe më të qarta, të japë mesazhe më gjithëpërfshirëse, të japë edhe mesazhe vendosmërie. Pra në momentin që vendoset një standard, lëshohet një udhëzim, ai të respektohet. Sepse përndryshe në sytë e qytetarëve duket sikur gara e brendshme politike është e cënuar. Edhe kjo nuk jep besueshmëri tek qytetarët. Nëse po më si shikoni të ardhmen e Shqipërisë? Unë kam thënë edhe një shkrim tim të fundit për një media të huaj që mendoj që qëndrimi i Zotit Rama pushtet për një mandat të tretë, mendoj që është një augur aspak i mirë për Shqipëri, pa diskutim. Jo vetëm për faktin se Zoti Rama është provuar në 8 vite që nuk ka arritur absolutisht në asnjë moment të ndërmarrë reforma strukturore në Shqipëri, ta çojë përpara Shqipërinë, qoftë disa hapa, po të shikoni në të gjitha proceset rëndësishme të vendit, nuk ka bërë asnjë progres, madje ka bërë regres. Nuk ka bërë asnjë hap përpara në procesin e integrimit evropian të vendit. Në 8 vite, jashtëzakonisht shumë. Kroacia për 10 vite arriti që të bëjë pjesë e Bashkimit Evropian me të drejta të plota, ndërsa Zoti Rama për 8 vite në pushtet nuk ka arritur të bëjë dot asnjë hap substancial në drejtim të integrimit evropian, i cili mendoj që është mekanizmi më i mirë matës i reformave të brendshme në Shqipëri. Kjo do të thotë se ti nuk e ke luftuar korrupsionin, nuk e ke luftuar krimin organizuar, nuk e ke modernizuar administratën publike, nuk e bërë reformat e dura ekonomike që të çlirojnë energjitë jashtëzakonshme që ka Shqipëria. Përkundër, që mendoj që Zoti Rama ka instaluar një oligarki shtetërore në Shqipëri, ku shteti është aktori i vetëm ekonomik në vend. Dhe nëse qytetari shqiptar nuk ka një lidhje me shtetin, nëse sipërmarrësi shqiptar nuk ka një lidhje të ngushtë me eksponentët e politikës apo të administratës lartë publike, ekzekutive, ata e kanë të pamundur të bëjnë progres. E në këtë kuptim mendoj që rikonfirmimi i Zotit Rama në detyrë është një këmban alarmi për demokracinë në Shqipëri, për të ardhmen evropiane të Shqipërisë, por edhe për rrezikun që kjo mund të sjellë në vijimin e emigrimit masiv të shqiptarëve në vendet e Bashkimit Evropian. Sepse në Shqipëri ka funksionuar parimi i ndarjes së qytetarëve në dy popull, në popullin socialist dhe popullin demokrat. Kur socialistët janë në pushtet, militantët dhe mbështetjet e Partisë Socialiste kanë akses dhe qasje në shërbimet publike. Dhe demokratët nuk kanë. Edhe kur PD-ja ka qenë pushtet, do ta pranojmë që ka ndodhur pak a shumë e njëjta gjë. Po sigurisht jo në nivele që e ka instaluar Zoti Rama. Absolutisht jo. Ne jemi në kushtet e kapjes së shtetit. Dhe kjo sigurisht nuk sinjalizon asnjë gjë pozitive për të ardhmen e Shqipërisë. Pa diskutim. Do duhet të largohemi nga Shqipëria? Jo, shiko, unë jam gata të rinë që jam kthyer në Shqipëri. Unë kam studuar në Londër, Britaninë e Madhe, dhe jam kthyer para 2 vitesh, sepse mendoj realisht që në Shqipëri mund të bëhet diçka, pavarësisht pengesave të jashtëzakonshme që has. Edhe prej faktit që ashtu siç po flasun sot këtu me mendjen time dhe ndoshta jam kritik ndaj disa proceseve, dhe kjo ka pasoja në jetën e çdo individi, duke përfshirë edhe jetën time personale, pa diskutim. Por unë jam vendosur që paguaj një çmim, sado që ky të jetë, për lirinë time individuale. Dhe mendoj që të rinjtë shqiptar duhet të qëndrojnë në Shqipëri. Dhe unë ju bëj thirrje, shfrytëzoj rastin nga këtu që t'ju bëj thirrje që të qëndrojnë në Shqipëri, të luftojnë për Shqipërinë, të bëhen pjesë e proceseve politike, të ngrejnë zërin e tyre dhe të flasin me zërin e tyre, të mos bëhen të rinjtë shqiptarë paterica të pushteteve, apo individet caktuar të cilat duket sikur kanë pushtet politik dhe ekonomik në momentin që flasin, por ju siguroj që faktori ndërkombëtar
Shefi i Bashkuar Amerikës, veçanërisht, nuk do ta tolerojnë më kulturën e pandyshueshmërisë në Shqipëri. Dhe ky është momenti që të rinjtë të angazhohen, të bëjnë pjesë e proceseve, të flasin hapur mendimet e tyre, të mos kenë frikë, të kenë guxim. Pa guxim nuk arrit as dot asgjë. Dhe nëse të rinjtë nuk e bëjnë dot këtë, atëherë ata janë të dënuar ose të largohen ose të konformohen. Dhe të dy këto alternativa nuk i shërben interesit kombëtar Shqipërisë. Nuk i shërben rinisë shqiptare, nuk i shërben popullit shqiptar. Faleminderit. Faleminderit, Ignacio.